pajtimtar i kombit shqiptar, profesor Anton Qeta ishte një nga intelektualet i cili diti të mbledh folklorin shqiptar me pajtimi kombëtar. Veprimtaria e Anton Qetës është një thesari çmuar i kombit shqiptar. Siç po e shihni, jemi këtu pikrisht në Muzeun Kombëtar të Kosovës, ku janë prezantuar fotografi dhe gjësende të tij personale, e të cilat mund t'i shohë gjithë publiku e gjitha këto vlera kombëtare që janë sjellë pikrisht në këtë vend. Viti 2020 shënon 100 vjetorin e lindjes dhe 25 vjetorin e vdekjes së profesor Anton Qetës, intelektualit të ndritur, mbledhësit të shquar të folklorit, shkrimtarit të njohur e pajtuesit të palodur të gjaqeve. Njëkohësisht, viti 2020 shënon edhe 30 vjetorin e pajtimit të gjaqeve, kthesës historike mbar popullore në Kosovë jashtë saj, që i kontribuoi zhdukjes së asmërive dhe shërimit të shoqërisë shqiptare e pajtimit mes njerëzve. Ekspozita Rëfim Biografik na sjell rrugtimin e tij jetësor ndër vite. Në 1860 është datë e rëndësishme familjare, sepse këtu flasim edhe për një brez përpara. Kemi rëfim që niset me Lazër Qetën, babën e profesorit, i cili thuhet që ka fol 6-7 gjuhë botnore para më shumë se 100 vjetëve, ka qenë jo poliglot për një erudit, që vjen prej një familje të ditun, vjen prej një familje me temel të fort, edhe kombëtar, edhe me njohuri për botën, për rreth e Evropën e kohës. Kështu që profesori është rritë në një familje që jo vetëm që e ka njoft traditën, por e ka njoft edhe perceptimin e kësaj bote shqiptare nga jashtë, dhe jo rastësisht studian gjuhën frenge, dhe baba Lazri në atë kohë ka qenë i dekorum prej aliancës franceze, ndërsa ne sot ndihemi fort mirë nëse shkojmë si turist në Paris, ai ka qenë i njoftun dhe i dekorum qysh në atë kohë. Pastaj, këtë ekspozit ka momente të veprimtaris shkencore, hulumtuese në fushën e folklorit, etnografisë, etnologjisë, ku një pjesë e rëndësishme e jetës së Anton Qetës i dedikohet terenit, familjes shqiptare, mënyrës e jetesës, asaj mençurisë të arkivume të populli, dhe është një prej mbledhësve më kulminant të folklorit dhe interpretuese më të drejtë të tij. Është një thesar në vete, dhe pjesa tjetër paq e rëndësishme është pjesa e pajtimit të gjaqeve, që Kosovën e nisë në një rrugëtim të papar për para, kisha me thonë, prej periudës Skënderbeut. Figur poliedrike e kulturës shqiptare, Anton Qeta krijoi të vërtetën e tij të brendshme dhe ndjenjën e thellë për bisedën dhe fjalën, si banori, njohësi e studiuesi më i mirë e më i ditur i zakoneve të vjetra dhe të reja të jetës në Kosovë. Ai u pranua si prijes i pajtimit. Në këto fotografi po shohim Anton Qetën me çantën e tij në krah, por në fakt në këtë ekspozit kemi edhe gjërat e tij personale, siç po i shohim këtë çantë ekspozuar këtu, dhe sigurisht e gjitha gjërat që ka pas me vete kur ai ka qenë në teren, kur ka shkuar nga shtëpia në shtëpi, nga fshati në fshat, ka bashkëbiseduar, ka qenë mbledhës i folklorit, siç e potencuat edhe ju më herët.
kjo fotografi që është në mes të dyrve të hapuna reale të shpisë Anton Çetës, është një prej fotografive më treguse për natyren e tij dhe për kënaqësinë që e ka përjetuar dhe mënyrën se si është një kur ka dalë në teren, kur ka hyrë në mesin e familjeve dhe rrëfimeve të tyre për traditën, për kombin. Unë në këtë fotografi e shoh si peshkun në ujë. Në më dhënë është plot energji, plot buzqeshje dhe është plotësisht, mundem më thënë, në elementin e vetë. Po, këtu janë eksponate, rekvizite pune që ju i njëni, tash generata e re e ka problem që tha me identifiku. Por është një magnetofon për incizim, është një mikrofon, është një diktafon, janë çantat me cilat ka dalë në teren, është pjesë e një koleksioni shumë më të madh që e run familja. Profesor Anton Çeta ishte autori mbledhjes së legjendave, pleqnive, përrallave, tregimeve popullore, anekdotave, këngëve, duke përshkruar dhe interpretuar bukurinë e traditave dhe duke inkurajuar mbledhjen dhe ruajtjen e tyre si shenjë themelore e identitetit kombëtar. Siç po e shohim edhe nga thënia e vet Anton Çetës se obligimet ndaj çështjes kombëtare nuk kanë kufi. Do të thotë ai gjithmonë ka qenë njëri i palëshëm, veprimtar i shquar dhe ka qenë i palëshëm në aspektin qoftë në folklorik, po qoftë në pajtimin të gjaqeve, siç e përmendëm më herët, qoftë afrimit të njerëzve, gjë që ndoshta sot i mungon Kosovës. Një njeri mu me aq sa kom rri me njoft, gjithsesi që energjia e predispozita ka qenë te aj dhe te tradita në cilën është rrit, por ka pas një prirje fantastike për të atraktu të rrit. Pajtimi i gjaqeve ka fillu si bashkëdyzimi më i bukur i trive maturantëve të fillim viteve të 90-ta dhe një gjeneratë të studentëve me profesorin Anton Çeta, një gërshetim i bukur i energjisë së trive dhe urtësisë e mençurisë plakut të ditun, të urtë të ditun. Është një ngjarje, është thjesht Anton Çeta i ka ndodhë Kosovës e kombit. Unë e them që ashtu si që është rujt zjari prej ditës kur është taku një reu me te, ne duhet i ruim këto figura që i ka ndodhë kombit dhe ta ruim jo vetëm kujtimin për to, por edhe mesazhin që ato mbartin. Më 1 maj të vitit 1990, te verat e Lukës në rrethinën e Teçanit, gjysmë milioni shqiptarë u tubuan në kuvendin e Beslidhjes shqiptare dhe të nisi së aksionit të pajtimit të gjaqeve, i cili në rrethanat më të vështira të okupimit i ka bashkuar drejt lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Duke qenë se Anton Çeta gjatë mbledhjes së folklorit kishte vizituar të gjitha vises shqiptare, ai kishte fituar respektin dhe dashurinë e popullit. Plaku i urt, si që kishte dhënë epitetin, populli kishte arritur të pajtonte me mira familje të hasmuara, dhe dukuria e keqe e gjakmarjes, po thuaj si ishte zhdukur krejtësisht deri ka mesi viteve të 90-ta.
këtu e shohim edhe një qilim kuqezi që në fakt është me lule, por vet Anton Qeta si duket ka shtruar rrugën me lule për të gjithë gjeneratat brez pas brezi. Po është sjell një pjesë e odës, është sjell një pjesë e vendeve ku ka ndodh pajtimi, ku ka ndodh shtrirja e dorës. Simbolikisht janë vendos dy revolle dhe qëllimi është i mbushur me lule të bardha, edhe në kujtim të faljes, edhe në kujtim të profesorit, por edhe në kujtim të fisnikërisë, të gjitha atyre familjeve që kanë shtrirë dorën e pajtimit dhe kanë vazhduar jetë në paqe. Dhe shohim edhe makinat të shkrimit, pastaj kapelen e tij që është mjaft e rëndësishme që ka bartur kudo ka shkuar, shumë gjëra interesante të cilat vërtet është mirë për publikun që të vinë të shohin për së afërmi një ekspozitë të tillë shumë domethënëse apo jo. Është tavolina e punës me makinën e shkrimit dhe janë ndërshkrime të profesor Antonit, ai gjitha shënimet e veta i ka në me dorë, pastaj i ka shtyp me makinë dhe ka bë lektorim me editim e tjera të atyre materialeve të punës dhe pastaj ato janë botu botimi i fundit tash ka dalë gjatë këti muaji. Familja Anton Qetës tash me ruan me shumë kujdes dhe dashuri koleksionin e veprimtarisë të tij jetësore, posaçërisht vajzat e tij, Donika dhe Agata, këtë thesar të çmuar kombëtar e kanë vënë në dispozicion edhe për publikun. Përveç ekspozitave, është bërë edhe botimi i kompletit të veprave të Anton Qetës, që konsiderohet projekt kapital dhe njëkohësisht bazamenti folkloristikës shqiptare në Kosovë, mbi të cilin është ndërtuar më pas zhvillimi i shkencës së folklorit. Për këtë botim që përmban 13 vëllime, u angazhuan profesionistë në degën e folklorit e të Institutit Albanologjik të Kosovës, duke bashkëpunuar ngushtë me vajzat e Qetës, të cilat edhe mbanin barën kryesore për sigurimin e të shkrimeve, letërkëmbimeve, intervistave, fotografive e shumë materialeve nga arkivi familjar. Ngjarja sot ka një rol të rëndësishëm, ku përmes këtyre vëllimeve kthehemi mbrapa në histori, duke shpalosur në mënyrë krejt të veçantë rrugtimin e mbledhjes së folklorit, pasurinë e trashëgimisë kulturore, jetën dhe veprën e tij, aksionin e pajtimit të gjaqeve dhe në fund përmes fotografive në trajt kronologjike paraqitet origjina e familjes Qeta. Dëshira dhe nevoja realizimit të kompletit nga motra dhe unë për një përmbledhje të plot të punës së babit gjatë periudhës sa punonte në Institutin Albanologjik, por edhe mbas pensionimit, para 8 viteve u mirëprit fillimisht që nga takimi i parë me zonjen Leontina Gega, me zonjen Arnora Dushi, që atëherë ishqin përgjegjëse të Departamentit të Folklorit. Kjo nismë gjithashtu u miratua edhe nga drejtori Institutit Albanologjik, zoti Hysen Matoshi, i cili u tregua i gatshëm duke ofruar ndihmesën e tij profesionale, por edhe të punëtorëve të institutit për të kompletuar në mënyrë sa më të mirë të gjithë krijimtarinë. Është e kuptueshme që pjesa më e madhe këtyre vëllimeve përmbajnë folklorin e mbledhur, tradaktuar dhe të botuar prej tij gjatë punës shumë vjeçare në projektet e Institutit Albanologjik. Mendon se këto vëllime kryesisht kanë qenë të botuara për të gjallët e tij, e një pjesë edhe si vepra postume dhe si të tilla ishin të njohura për lexuesin ton, konsiderojmë se si punë e gjithëmbashme e Anton Qetës funksionon më mirë në një kolon të përbashkët. Një nevojë shtes për botimin e kësaj vepre e përbën të dhe fakti se asnjëri nga këto vëllime nuk ndodhe në çarkullim. Duke u cilësuar si një nga studiusit më serioz në fushën e folklorit shqiptar dhe veçanti për qasjen
për mënyrën shteruse të përfshirjes së materialit, si dhe për formën argumentuese në mbështetje të vendim, me mbështetjen e vendimit të qeverisë dhe autorizimit, kam themeluar çmimin Anton Qeta. Tani më është bërë edhe shpallja publike dhe mirëpresim propozimet për nominimin deri me 24 vjetor, kurse juria profesionale do të bëjë përzgjedhjen dhe në shënimin e përvjetorit të lindjes të profesor Anton Qetës me 3 janar 2021 do ta kemi edhe lauretin e parë për këtë çmim. Nga koleksionet e librave që ruhen në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës është hapur ekspozita Anton Qeta, 100 vjetori i lindjes, me libra dhe artikuj të Anton Qetës dhe për Anton Qetën. Të them të drejtën, kam një emocion jashtëzakonisht veçantë, sepse profesor Anton Qeta ishte mik i familjes tonë. Dhe në periudhat më të rënda të familjes sime, ai gjithmonë qëndroi pranë nesh, edhe pikrimin tonë e përtheu në krenari. Andaj, dënik, edhe pse i patëm, e nuk i patëm shumë gjatë, ne jemi si fëmi të detyruar që ta trasojmë në rrugën e tyre, e sidomos të profesorat të qetës, që dulën shumë intelektual nga puna e ti. Dhe besoj që do të punojmë, që këta njerës t'i dartësojmë sa ma dartë dhe të jenë pjesë e historisë sonë më të ndritur të Kosovës. Në shënimin e 76 vjetorit të themelimit të Bibliotekës Kombëtare të Kosovës, drejtori Fazli Gajraku është shprehur se ky institucion posedon ekzemplar të shumë të veprimtarit të shquar Anton Qeta. Ne si Bibliotekë Nacionale, që në fakt dhe me detyrë kemi që të mbledhim gjithë veprimtarinë autorëve të Kosovës, kësa herë kemi shfrytzu mundësinë që ta ekspozojmë gjithë koleksionin që lidhet me emrin e Anton Qetës, që i bie të jenë veprat Anton Qetës nga botimi pori vitin 1955 deri në vitin 1995 dhe më pas botimet që janë bërë për Anton Qetën në nga autor tjerë. Po, siç po e shohim këtu, po, këtu janë edhe për kthimet apo jo? Tani këtu ku jemi, domethënë jemi tek këndi i veprave të përkthyera nga Anton Qeta. Mm-hmm. Siç mund ta shihni, janë autor jugoslav dhe autor francez, rus, e të tjerë që janë përkthy nga Anton Qeta. Në fakt, për ata që njohin mirë veprimtarinë Anton Qetës, Anton Qeta ka qenë edhe përkthyes i përkushtuar dhe janë 10 trabutime të përkthyera nga ky autor. Ne në fakt kemi nxjerrë gjitha përkthimet e tij. Në fakt kjo i bie që të zbulohet profili Anton Qetës si përkthyes. Pjesa tjetër nga këtu e shohim Anton Qetën si hartus i teksteve shkollore, libelezimi, mm-hmm. dhe Anton Qetën si mblesi i folklorit, po pikresht, që është po pjesa... Këm dasma, shprala, po, anekdota po, e gjitha këto. Është po pjesa e... Anton Qetën me shumë pasion i ka bërë. Tani këtu, si më thonë, janë gjith veprat e ti të punës studimore, dhe janë vepra në prehër të gjyshës, është një prej veprave që ka posë disa ribotime për shkak të interesit të lezuzve dhe të interesit të nëzënzve për ta lezuar. Do më thonë, kjo është pjesa e këtu ku përshohen pjesa e veprimtarisa të nëqetës, dhe sa në omën tjetër dhe të shohen pjesën tjetër të punës sa të nëqetës, që i bie përshirja e gjithë artikujve shkencor në gjërmime në revistën shkencore të Institutit Norvegjik Gjërmime Albanologjike, në gazetën, në revistën shkencore Jeta e Re dhe në revistën shkencore Përparimi.
këto janë revistat shkencore në cilat është botu, janë botu artikuj shkencor të Anton Qetës, por janë botu dhe artikuj shkencor për Anton Qetën, dhe si më thonë janë përfshirë në këtë ekspozitë. Në këtë ekspozit janë përfshirë informacione për tekste monografike dhe tematike, si dhe kontributet e ndryshme që e plotësojnë njohjen tonë për figurën Anton Qetës në fushën e etnografisë, folkloristikës, filologjisë, kritikës letrare, letërsisë, përkthimit, si dhe në fushën e veprimtarisë së pajtimit. Këtu shohim vetëm një pjesë që është ekspozuar nga veprimtaria Anton Qetës. Sigurisht që Biblioteka Kombëtare ka me mira ekzemplar të koleksionit Anton Qetës. Sa konkretisht janë dhe si rruhen këto vlera kombëtare? Tani, në rrasin e përgatitjes ekspozitës është hartu një katalog i librave dhe artikujve të Anton Qetës dhe për Anton Qetën. Është një katalog që do t'ju shërbejë fort mirë edhe studentëve dhe studiuzve që do t'i qasën vepe së Anton Qetës dhe informacion i rëndësishëm në cilën dhe prej fushave që lezu, studiu, student do t'i qasën vepres ti. Në fakt, ajo prej asaj që ne në fakt shfrydzoj mundësien në rastet tila edhe të botimit katalogve, po dhe të ekspozitës është që të morim informacion prej autorve të ndryshëm të cilet kur vinë e vizitojnë apo kur shohin katalogun tonë si qëfar kemi përfshirë, na japin informacione se qëfar na mungon në koleksionit tona dhe në fakt është një hapi rrodhës që bibliotekën e fokusën të kjo pjesa politike të zhvillimit koleksioneve që të dihet çka në fakt nuk ka brenda këtij korpusit si gjithë përfshirës të veprës së Anton Qetës ose për Anton Qetën, që janë më pas politika tona të hulumtimit, kërkimit dhe të gjetjes tyre kopje fizike për t'i futur në të plotësohet edhe koleksioni tona. Ajo çfarë nuk është bërë. Ndërsa po në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës është hapur ekspozita fotografisë Anton Qeta, 30 vjetori i pajtimit të gjaqeve, që është përgatitur nga Sali Cacaj, ku janë prezantuar fotografi të pa publikuara më parë. Për aktivitetin shkencor, kulturore, kontributin e tij në përkthimin e shumë veprave, Anton Qetës i undan mirënjohje, çmime e shpërblime të shumta. Me propozim të Ministrës së Kulturës, Rinisë dhe Sportit të Kosovës, Vlora Tumoshi, Qeveria e Kosovës e ka shpallur nëntorin e vitit 2020 si muaji i Anton Qetës, në kujtim të figurës së tij, ku përveç hapjes e ekspozitave, promovimit të kompletit të veprave, gjithashtu janë shfaqë emisione televizive në Radio Televizionin e Kosovës. Figurat të tilla kombëtare që kanë kontribuar në ngritjen e dijes, zhvillimin dhe ruajtjen e traditës kulturore dhe shpirtërore shqiptare, duhet kujtuar në vazhdimësi, në mënyrë që këto pasuri kombëtare të mos harohen asnjëherë. Shpresoj që Anton Qeta të shërben edhe në Kosovë si moment për të çu mesazhe të një uniteti për te egos dhe posaçërisht në Shqipëri dhe posaçërisht në veriç Shqipërisë atje ku ngujimi është bë tradit të dalim me një fuqi të re e cila këto familje i nxerr nga situata shumë vetra vjeçare në një situatë të shekullit të ri dhe nëse do një mesaj mundet më shku prej kësaj ekspozite dhe me këtë ekspozit të vlaznit tanë në Shqipëri është mesajë Anton Qetës që me shtri dorën e pajtimit dhe me hap derë generatës së re. Për unë të falendroj shumë, ishte knaci një intervjist e tilë, ka që përbajtësore për një figurë të shuar, si që ishte Anton Qeta, dhe uroj që ekspozitat të tila të kemi edhe më tej për figurat e tjera, si që përmendut edhe ju. Falemderit shumë. Falemderit për jush dhe ju uroj ditën e flamurit
prej Muzeut Kombëtar të Kosovës. Faleminderit shumë.